Mbi 16.000 persona të sëmur me grip dhe infeksionet të rrugëve të sipër me të frymëmarrjes ka regjistruar Instituti i Shëndetit Publik javën e fundit të muajit janar. Vendi është përfshirë kështu nga epidemia e gripit. Gripi këtë vit ka ardhur 2 javë më shpejt se vitin e kaluar dhe virusi në qarkullim AH3N2 shfaqet më agresiv. Njëri shkak sipas mjekëve është moti më i ftohtë, e ndërsa tjetri është rënja e efikasitetit të vaksinës. Megjithatë, gripi mund të parandalohet përmes disa këshillave të thjeshta. Por nëse ai UZ dhe temperatura e lartë ju shoqëron për 3 ditë me radhë, kontrolli tek mjeku është i nevojshëm. Të shmangim sa të jetë mundur grumbullimin në vende të mbyllura, veçanërisht në lokale, veçanërisht në lokalet e natës, sepse kontakti i afër mundëson transmetimin e shpejtë të virusit të gripit. Larje duarve me ujë me sapun disa herë në ditë. Mbajta pastër e mjediseve ku punojmë ose jetojmë. Por dhe teshtima apo kollitja duhet dojë mos që të vëmë një fasolet për para hundës dhe gojës, ose mëngë në gjaketës në mënyrë që spërklat e përshtymës të cilat përmbajnë nga kestë madhe virusesh të gripit të mos shpërndajnë në mjedis. Kjo temperaturë vazhdonë mbi 2-3 ditë, e rekomandoj, e sugjeroj të shkoj tek mjeku i familjes apo tek mjeku specialist. Ndërkohë që për të gjithë rastet e tjera, do të rekomandoja përdorjen e antipiretikëve. Paracetamoli është jashtëzakonisht i mirë, zgjidhet shumë mirë çdo 4 orë ose çdo 6 orë dhe lëngje me shumicë. Më tepër kujdes duhet të bëjnë grupet me risk të lartë, si fëmijët, të moshuarit apo të sëmurët kronik. Aq më tepër kur mjekët paralajmërojnë se mesi i muajit shkurt pritet të shënojë një shtim të ndjeshëm të rasteve të gripit.